thënë shkurt, doktori është në gjendje të dehur. Që sidoqoftë nuk e pengon as pak të kthillohet në momentin kur pacientin nxjerr 100 euro për t'ia lënë mbi tavolinë. Pix, pas 3 ditësh sorollatje për një ekspertizë të thjeshtë. E morët raportin? Po e mora. Kush ju ka dhënë cilimin? Doktor Zef Përduka. Ky është një akt dëshmimi mjekoligjor. Po. Sa lek paguat? 100 euro. Shkojmë takojmë doktorin edhe e pyesim rreth këtij raporti. Përshëndetje. Doktor Zef Përduka. Po. Sa raporte mjekoligjore keni lëshuar sot? Sot këtë. Vetëm këtë? Po, vetëm. Mbi çfarë baze ligjore i lëshoni këto raporte? Mbi bazën ligjore të dëmtimeve që ka. I lëshoni në favor të dëmtuarit? Jo. Në mënyrën favor të mdojit, në favor të ligjit. E respektoni ligjin? Pa tjetër. Jam shumë kurioze ta di si e respektoni ligjin. Ky ka defekt në bushë, zonë. Personë, së në kam bajtërë. Gjergj Simoni. E njëtëni? Pa, pa tjetër. E njëtëni? Tani, pa da. Pa, Gjergj ka një vesh të këputur me dhamë. Se i keni kërkuar që të vish pesh herë të paraqitet ja, në spitalit? Ja, i vëmë të gjej sekund të shizë. Unë nuk e dini atë të shizë që ka, sepse unë nuk e kam pa veshë.